Në shtëpinë të moshuarve në Shkodër përjetojnë shumë ekipin e Vllaznisë. Televizioni Rzafa ishte në ambient kësaj shtëpie në ditën kur Vllaznia luan ndeshjen e fundit të kampionatit për këtë edicion, ku një prej pjesëtarëve kishte bërë një poezi për ekipin shkodran. Jena në shtëpinë e moshuarve e presim me gëzim, me entuziazëm të madh, kemi besim në forcat tona se do ta fitojmë ndeshjen. Për këtë kam shkruar një poezi. O Vllazni, more Vllazni, Shkodër lutja sytë e ti, gjuni fort e shponi rritën. Krenor e njëni vetën, knaqemi e gëzomi bashk, zemrat tona të i dosht. Azili plëcve ju rën titullin e 10 kampion. Në ka pëlqyje mjaft, po ka pas edhe raste me bon gole, adin po këto janë momente, edhe shpejtësia bën punën e vetë, e merrera. E jemi knaqër, derisa kam me orë deri këtu, na besojmë që do t'jemi krenor, gjithni. Është klub, super klub, në Shqipnia super klub, me tradita, me gjitha gjanat. Puna është me marë titullin, se për kupën e Republikës, asë që i diskutuat me Skanderbeu në Kortës. Pa puna me marë dhe titullin. Me dhe që ka se lidhën me shumë faktor, edhe me nëjshin që ka të uta, si namësu me lokomotivën, me që ka për të uta, po një golat, edhe e shqiptoj një golat, tre golqe, katër golqe, që ashtë kërësisht e mundëshme. Ndërko, drejtori i shtëpisë të moshuarve Shkodër, Fatjon Hoxha, tregon për emocionet që kanë këtu të moshuar për ekipin e Vllaznisë. Kjo pritet me padurim, gjithë shpresojmë që Vllaznia dalin kampionet, marrin titullin, ka qenë një sezon i shkëlqyer. Gjithashtu edhe në shpinën të mushuarve është një kur hap pas hapi Vllaznia me të mira dhe të këqia të veta, si të thush, me ngritje zbritjet, por këtu ka pasur një gëzim tjerë zakonqem, sepse janë shënuar shumë gola, janë arritur shumë fitore, dhe them drejten me padurim e shpritur funjava kur lunte Vllaznia dhe gjatë gjithë javës diskutohi për Vllaznin. Vërtet, na vjen shumë keq që paktën kjo ndeshje e fundit ishte me tifozë dhe titulli të ngrihej me tifozë, por kështu erdhen rrethana dhe shpresojmë që dhurata më e bukur që mund na bëhet Vllaznia do të ishte titulli kampion, pavarësisht se kjo nuk varet vetëm nga Vllaznia, por shpresa vdes e fundit dhe ne deri në momentin e fundit shpresojmë që ta marrim titullin pasi e meritojmë se kemi dhënë ti kampionat më shumë se gjithë ekipet tjera. Vllaznia është në zemrat e çdo shkodrani e nuk mund bëni përjashtim as pjesëtar të kësaj shtëpie.